Për ta vërtetuar këtë barazim, marrin anën e majtë, këtë shumë e shënojnë me sën. Dhe kemi s-ja barazime 1 plus 2 plus 2 në 4 plus 2 në të tretën plus 2 në minus 1. Në që ose këtë ekuacion e shënojmë me shumëzojmë me numërin 2, atër kemi 2 s-ja është e barabart me 2 herë 1. 2 plus 2 në 4, plus 2 në të tretën, plus 2 në të katërtën, plus 2 në në. Në qovëse, këtë dy ekuacione i zbresim, në mënë ekuacionin e pare zbresim prej të dytit, minus, kemi 2 së minus së, është barazë me së. 2 minus 1, plus 2 në 4 orë, minus 2, plus 2 në të tretën, minus 2 në 4 orë, plus 2 në të katëtën, minus 2 në të tretën, plus 2 në në, minus 2 në në, minus 1. Sëja është e barabartë me 2 minus 1, që ka mund të thjeshtojmë këtë, 2 në 4 orë, plus 2 në 4 orë, minus 2 në 4 orë, plus 2 në 3 orë, minus 2 në 3 orë, dhe në fond, në ngellet, minus 1, plus 2 në në, që është e barabart me 2 në në, minus 1, që duhet vërtetuar. Vërtetoni inekuacionin edhe në, për x dhe y më të mdoja se 0. Që ka bënë? Shënojmë se katrori i ndryshimit të dy numrave, x minus y, është gjithmonë më i madh se 0, sepse është në katror. Këtu kemi x në katror, minus 2xy, plus y në katror, ma madhe ose barazi me 0. Në qovë se të dyanve ujshtojmë nga 4xy, atëherë fitojmë se x në 4 orë, minus 2xy, plus 4xy, bëjmë plus 2xy, plus y në 4 orë, ma madhe se barazime, 0 plus kështrej është 4xy. Këte mund të paracjesim si 4 orë të shumës, 4 orë i shumës në numërit x me y, x plus y. Kretë në 4 orë, ma madhe ose barazime, 4xy. Nga kështreje kemi se vetëm x plus y, x plus y është ma madhe se barazime 2 herë rënja 4 orë e xy. Nëse pjestojmë me 2, atër kemi se x plus y thuje për 2 është ma madhe ose barazime rënja 4 orë e xy që duhet vërtetuar. Duhet të kryjmë këtë vërtetim. Po e shënojmë 1 plus x-in barazim, këtë barazim, ose pa barazim, po e shënojmë me yli edhe kemi. A plus b, a plus b, thuje për 2, është ma madhe ose barazime rënja 4 orë e a bëjës. Këte e vërtetua ma herë. Dhe qovëse, shumëzojmë ekuacionin me 2, atëherë kemi 2 me 2 në theshtohet, a plus b-ja është ma madhe ose barazi me 2 rënja 4 orë e a b-jës. Këtë ekuacion, in ekuacion e shënojmë me 2 yla. Atëherë, nga ekuacioni yli, kemi se a-ja është e barabart me 1, a-ja barazi me 1, b-ja barazi me x, atëherë nga ekuacioni me 2 yla, kemi se 1 plus x është ma madhe se barazime 2 rënja 4 orë e 1 herë x, ose shkurt 1 plus x është ma madhe se barazime 2 rënja 4 orë e 1 herë x bëjnë x, që duhej vërtetuar. Vërtetoni se për çdo x element të numrave real pozitiv, vlenë kë mos barazim. Ja, fillojmë. X plus
një thyje për x ma madhe ose barazi me 2. E qesim 200 në anën e majtë, nxjerrim në anën e majtë të pavarazimit dhe kemi x plus 1 thyje për x minus 2 ma madhe ose barazi me 0. Gjemi mnusin e përbashkë edhe kemi për x-in edhe për njëshin. Dhe për njëshin është x-i, kemi x në 4 orë plus 1 minus 2x ma madhe se barazi me 0. Nga këtu kemi. Tu kemi ndryshimin e 4 orit, x minus, më falë, 4 orin e ndryshimit, x minus 1, thuje për x që është ma madhe ose barazi me 0. X minus 1 në 4 orë është gjithmonë maj madhe se 0, sepse është në 4 orë, edhe x-in e kemi më të madhe se 0, sepse e kemi kushtin x-in numra pozitiv, x-i është maj madhe se 0, që duhej vërtetuar. Kryim këtë vërtetim. Përshkruajmë anën e majtë. X në 4 orë, plus ypsilon në 4 orë, plus z në 4 orë, ma madhe ose barazi me, lirobi për klapave, kemi 2x plus 2ypsilon plus 2z, minus, treqen e shërëmë si minus 1, minus 1, minus 1. Atëherë, i nxjerrim të në anën e majtë, kemi x në 4 orë, minus 2x plus 1, plus ypsilon në 4 orë, minus 2 y plus 1 plus z në 4 orë, minus 2 z plus 1, ma madhe ose barazi me 0. Këtu kemi 4 orin e ndryshimit, x minus 1 krejt në 4 orë, plus y minus 1 krejt në 4 orë, plus z minus 1 krejt në 4 orë, që është ma madhe ose 0. Sepse për çdo vlerë të x-it, me që është 4 orë, këtu kemi më të madhe se 0, më të madhe se 0, edhe kjo është më e madhe se 0, që duhet vërtetuar. Vërtetimi numër 91 e bëjmë në këtë mënyrë. Nisemi nga detyra më parshme, do të thonë se x minus 1, x minus y, 4 orë i ndryshimit, x minus y, plus ypsilon minus z, krejt në 4 orë, plus z minus x, krejt në 4 orë, është ma madhe, gjithmonë ma madhe, se barazi me 0. Kemi x në 4 orë, plus ypsilon në 4 orë, x në 4 orë, plus ypsilon në 4 orë, minus 2x ypsilon, plus ypsilon në 4 orë, plus z në 4 orë, minus 2 ypsilon z, plus z në 4 orë, plus x në 4 orë, minus 2 x, z, që është ma madhe, ose barazi me 0. X 4 orë dhe x 4 orë, kemi 2 x 4 orë, dhe më thonë, im ledhim monomet e nxajshme, plus 2 ypsilon në 4 orë, plus 2 z në 4 orë, më e madhe, ose barazi me 2 x ypsilon plus 2 ypsilon z plus 2 x z. Në qovë se studiante mos barazimin i pjestojmë me 2, fitojmë se x-i në 4 orë plus ypsilonin 4 orë plus z në 4 orë është më e madhe ose barazi me, kur pjestoj me 2 mbetet, x plus ypsilon plus, x më fali, x ypsilon plus ypsilon z plus x z, që duhe i vërtetuar. Për ta kryer këtë vërtetim, nisemi nga mos barazimi. Rënja 4 orë e x-it minus rënja 4 orë e y-it. Krejt në 4 orë
plus rënja katrore e zetit e ypsilonit minus rënja katrore e zetit krejt të katror plus rënja katrore e zetit minus rënja katrore e x-it krejt të katror është ma madhe se ose parasi me zero. Atër kemi i parin katrorin mirë, atër e vënje lirëmi prej katrorit x plus ypsilon minus 2 rënja katrore x ypsilon plus z minus 2 rënja katrore ypsilon z plus z min plus x minus 2 rënja katrore e z x-it ma modhe se barazi me 0. Një dyshe nxjerrë të përbashkët, edhe kemi 2 herë x plus y plus z ma modhe ose barazi me 2 herë rënja katrore xy plus rënja katrore yz-it plus rënja katrore e z x-it. Nëse pjesëtojmë mos barazimin me 2, fitojmë se x plus y plus z ma madhe se barazi me rënja katrore e xy plus rënja katrore yz plus rënja katrore e z x që duhej vërtetuar. Vërtetoni se prodhimi 14 numrave të plotë të një pasnjëshëm plot pjestohet me prodhimin e numrave 2 herë 6 herë 24 herë 120. Shënojmë prodhimin e 14 numrave më p, p barazi me n herë n plus 1 herë n plus 2 herë n plus 3 herë n plus 13, do më thamë, janë prodhimi 14 numrave. Atër shëmëjmë, p-ja barazi me 14 numra i ndajmë në p 2 herë p 3 herë p 4 herë p 5. Do më thamë, i kemë prodhimin e 2 numrave, të 3 numrave, të 4 numrave dhe të 5 numrave. Pra, prodhimi është i barabart me prodhimi 2 numrat të një pasnjëshëm plët pjestohet me 2, atëherë shënojmë 2 kënjë. Prodhimi 3 numrat plët pjestohet me 6, shënojmë 6 kë 2. Herë, prodhimi 4 numrat të një pasnjëshëm plët pjestohet me 24, nga detyrat para prake, atëherë shënojmë 24 kë 3. Dhe prodhimi 5 numrat të një pasnjëshëm plët pjestohet me 120 dhe shënojmë me 120 kë 4. Atër i bashkojmë numrat, kemi 2, prodhime 2, herë 6, herë 24, herë 120, kënjë herë, këtë herë, këtë herë, këtë 4, përshënë me këtë, që vetë pjestohet me këtë prodhime. 2, herë 6, herë 4, herë 120, që duhej vërtetuar. Mm-hmm.